ekskluzive, shoku i Martinit u godit në bark, autori plag në dorë, pamjet pas sherrit. Shoku i Martin Canit që u vrasot nga bashkëmoshatari i tij Mario Perleshaj është marrë në ambulancë me plag në bark disa minuta pas sherrit. Ndërkohë ai është në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Pas sherrit autori është larguar me vrap në zonën e pazarit të ri. Mësohet se ai ka marrë një plag të madhe në dorë dhe është ndalur nga forcat e policisë. Aktualisht autori është në ambientet e drejtërisë së policisë. Ngjarje rënd ku humbi jetën 14 vjeçari Martin Cani dhe u plagos një tjetër adoleshent ka nisur si një konflikt që përshkallëzoi në dhunë fatale. Mediat kanë zbuluar se sherrri mes nxënësve është nisur prej një jave në rrjetet sociale.